është ku janë të dhënat e përgjithshme, skeda për morfologjinë, skeda për leksikografinë, për leksikologjinë dhe për etimologjinë. Ne regjistrojmë çdo të dhënë edhe me aparatet, kështu që domethënë mund të dëgjohen të gjitha variantet midis të formave. Kështu kemi jo vetëm si ndodh me fjalorit e zakonshëm, fjalën e shkruar, por kemi edhe fjalën e folur. E përveç kësaj, kemi edhe një, me një perspektivë të re, kemi vënë dokumentacionin e fjalës, domethënë fotografinë ose filmin.